Mishtë të publjallë për shëndetit do t'jemi këtu për t'ju njohur me horoskopin ditor për katsish me horoskopin e datës 3 janar 2023. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin ton të Youtube-it në Publi Alp duke bërë subscribe. Dashi Ju të dashur dhe shjeni me një kolegë të mregulueshëm i cili ju ka supportuar vazhdimisht në zhvillimet tuaja profesionale, por ndërkaj që jeni i gatshëm për të shkuar në milje ekstra me ekipin. Nëse shikni dikoj që ka punuar shumë dhe ka disa punë në duar, ofrojni për të ndihmuar në lidhje me detyrat e tyre. Ndërkaj Ndërka një përshtypje e mirë të kënjerëzit rëthju, që tjetë një mundësit e prej mirë për të rënë në sy, të e kam bicetua, ja. Në vend që të bini në të njëjtën rutinë të vjetër, devioni nga norma, ndiqni parashikimet tuaja. Ndryshimi i qasjes suaj në një detyrë do të rezultojë në një zbulim të e për të madh. Kjo metodë e re do të kursej kohë, para dhe zhgënjim. Mos e mbani këtë teknik tek vetja juaj. Binjakët Ju me të vërtet doni të bëni ditë shka të mirë, por i friksojnë një refuzime, të mosë shqetsoni nga shfar mund të mendojnë të tjerët. Shkëpus një disa të hola nga portofoli për të dhënë të afrënve të luftojnë. Lërin një një kartë dhurat dhe sende ushimore në tavolinë në një kolegu, dërgoni lullet e kënjë fshinjë që nuk është ndjerë mirë. Gaforja Ju jeni të qëndrueshëm, efikas dhe praktik. Kjo tërheq njerëzit që dëshirojnë të organizohen. Ndërkohë ju pëlqeni të ndihmoni ata të cilët janë në vështirësi në udhëheqjen e jetëve të rregullta. Nuk ju pëlqen të pastroni vazhdimisht mizat. Mos shkoni për, i dhe për të thirrjes së detyrës. Është e për e lehtë jeni bujar në nevojat tuaja kur janë të përmbushura. Luani Flisni me veten tuaj dhe shprehni mendimin tuaj me ndershmëri madje edhe me rrezikun e refuzimit. Dikush do mund të marrë komentet tuaja në mënyrë të gabuar nëse vepron nga mirëdashja fjalët tuaja përfundimisht do të ndihmojnë. Nuk është e lehtë të japësh reagime zgjënjëse, por është më mirë se sa dhënia e falënderimit të rëm. Virgjëresha Bukuria juaj është në lartës si në duhur, nëse keni kërkuar dashurin, do të gjeni një pun kërkues do mund të marrë ko nga orari tizën për t'ju ju gjykuar, nga krau tjetër qëndronit të vetëdishëm nëse jeni të bashkuar me forcat e dikuit, ambicet të cilit ju informon në i gjithshka që ju bëni. Do të vjoj me njerë me shendit tjetër rëzodiakali që është peshorja. Do të keni sukses në pun, ju duhet jeni të lumtur në shtëpi. Kjo do të thot që të keni të bëni me një inventar të kujdes të pejsajit emocional. Nëse jeni të mbërthuar në një pun që ju bën të mirë, gjeni një ruk të kënajsh me karire. A do tjetoni në një zonë që ndjetë shtypëse, lëvizni një lajgjë që ju lartëson dhe ju frimë zonë. Do të vijmë njëherë me shenjën tjetër zodiakale që është përkatësisht akrepi. Mos e shtyni veten ai shumë. Marrja e kohës në punë por dhe reduktimi i produktivitetit tuaj do të jetë terapeutik. Ju do të jeni një qenie njerëzore dhe jo makineri në të ardhmen, sepse kjo do të jetë uh, një shtys për të bërë një vizit në muze, pjesë marrje në një loja apo dhe në një leksion i cili ka për t'u kthyer jetën në një tjetër perspektivë. Si qëtari, në gjë që ju prek një këthet në arë, nuk ka që në një kohë me mirë për të njësu një biznes nga shtëpia. Ndjekë e një profesionit të dashur, du tjetë te për fitim prurës. Ju keni aftësi për të kuptuar nevojat e të tjerve, nuk ka rëndësi në sieni duke u kujdesur për fëmijët, kafshët shtëpjake, apo dhe bimët. Momenti i bërëciapit Ju keni arritur sukses të admirueshëm, ta njeni gati për të njësur një aventur të re të bëni diçka sfiduese do të jetë veçanërisht stimuluese. Mos u demoralizoni veten duke parë dhe duke menduar se keni një kocë krijuese në trupin tuaj dhe duke menduar që nuk jeni shumë kreativ, por ju keni aftësi të jashtëzakonshme në lidhje me zhvillimet tuaja. Aftësia e ti është për të patur dhe për të bërë punën që të si një lojë e përfrymëzuese dhe kjo është diçka shumë e mirë për zhvillimin tuaj profesional në të ardhmen. Ujori, për ju ujor të dashur është koha për të pastruar të mujen. Zotërimi të mireve të uaja dhe mund të vërë një pesh bi shpatula dhe ju do të gëzojnë të shënurit në gjëndje televizni shpejt dhe me lektësi në shtëpin të uaj. Nëse keni prona të cilat do t'ju usilin kujtime, jo të këndshme, lëreni të shkojnë. Dhurojani këto sendet të afrëmve të cilat i duan dhe i apin për bëmirësi. Shenja e 12 zodiakale të cilët janë peshqit është momenti juaj për të komentuar parashikimin astrologëve të huaj në lidhje me zhvillimet tuaja të kësaj date. Do të merrni një ndihmë apo dhe dhuratë të vogël nga miqtë tuaj të cilat mund konsistojnë të konsistojnë tek zhvillimi juaj personal. Nëse keni qenë duke u përpjekur të, të shfaqni punën tuaj kreative, merrni disa favore. Dikush që një e një botues, menager të galeris, ose ndoshta dhe pronar të butiku, do tjeti lumë të rëtjundihmoj. A jeni të izoluar bashkoni me një grup kreativ dhe me një organizat arti për të shpalosër të më shumë dhe primtari tuaja personale. Ishte gjithë shka të ndërruar mishtë të publial, du të ndisht një programacionit të në vijim, parashikime dhe o vetëm.